Bashkimi Europian është një ndër donatorët më të mëdhenjë të ndihmave humanitare në botë. Departamenti Ndihmës Humanitare të Komisionit Europian është shërbimi përgjegjës i Komisionit për këtë loj aktiviteti, që u përgjigje dhe për ndihmat e kërkuara nga Shqipria. Mandati i bëhes për ndihmën humanitare që një e ndryshe si Eko është të siguroj asistencë emergjente dhe të ndihmoj viktimat e fatkejsive natyrore apo konflikteve të armatosura jashtë bashkimit e Ndihmat shkojnë direkt të këpersonat e prekur, pavarësisht racës, besimit fetar apo bindjeve politike. Qëllimi e eko është të siguroj që të ndimat dhe shërbimet të mbëri në zonat kritike sa më shpejt. Në ndimat e siguruara prej saj përfshien produkte ushqimore, pa mjekësore, ilace dhe karburant. Po kështu e shërbimit janë edhe ekipet mjekësore, skuadrat për pastrimin e ujt dhe mbështetja logistike. Të gjitha këto ndihma mbëri në vendet e prekura nga katastrofat për mes partnerve të ndimës humanitare dhe mbrojtje civile që prej vitit 1992 Eko ka furnizuar me ndihma humanitare zonat e krizës në më shumë se 85 vende. Ajo u siguron di me emergjense, ushimore dhe refugjatve dhe personave të zhvendosur, duke shpenzuar më shumë se 700 milion euro në vit. Por Eko bën më shumë se dërgimin e ndihmave humanitare. Ajo kryen studime fizibiliteti për operacionet humanitare, monitoron projektet humanitare dhe meret me koordinimin e punës, promovon dhe koordinon masat për parandalimin e të fatkejsive, u jebë mbështetje teknike partnerve të saj, financon në dhe iniciativa trajnimi në fushën humanitare. Falë Departamentit të ndihmës humanitare të Komisionit Europian, 18 milion njërës ndihmojnë gjdo vit për mes 200 partnerve, si organizata jo qeveritare, agjensit o këbë si unë o të rëa po kryqi kush në dërkomtare të tjerë. Qëllimi e kos është që ndihmat e saj të arri në vendet e prekura nga fatkejsit dhe asistenca e saj bazohet në parimet humanitare të mos diskriminimit dëndarjes. Dihma e saj është rritur ndjeshëm duke u përafruar me asistencën që sigurohet nga vendet antare të bëhez dhe shtetet e bashkuara. Në kryet të këti departamenti që ndronë komisionerja Kristalina Gjorgjeva, që është përgjese për bashkëpunimin ndërkomtar, dihmën humanitare dhe përgjigjen daj krizave. Eko nuk ndërhym direkt në teren, por siguron asistencë për mes partnerve të saj.